Kategoria me radh e gjunaqarve, e mëkateve që i shepin nga mberi sa sëllëm janë njerëzit që e hanë kamatën. Janë njerëzit që e hanë kamatën. Thot për nga mberi sa sëllëm, wara ejtu fiha e keletur riba. Dhe i pash njerëzit që e hanë kamatën. Që e hanë kamatën, që e hanë kredin. Që është njëra nga shitblerët e radha që e ka ndalu Allahu Azza wa Jall. Për çat Allahu Subhanahu wa Taala në Kur'an thot: "Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Allahu e lejoi shitblerjen me gjitha llojet e saj dhe e ndaloi një shitblerje që e ka emrin kamat. Gjitha shitblerjet i keni halal. Vetëm një shitblerje që e ka emrin kamat, kësaj largojeni. Kamat, kredi, borgjë me kamat, dhe gjitha llojet e saj që i ngërthen në vete kamat, lizingi, që sot janë terme bashkohore, që është marja dhe blerja e kereve apo veturave me lizing, që është fund e kry kamat dhe haram, blerja e aparateve të shtëpis në përshitore të ndryshme me kamat që janë haram, që zakonisht janë edhe në shumicën e rasteve dhe saltanat, që në disa statistikat tonat gati se çdo i dyti qytetar ka kredi në bankë. Do me thonë se ka kamat me pagujt. O zhyt në kamat. Elhamdulillah, shumica prej tyre janë jo musliman. Një pakice vogël janë musliman. Të cëtë her e bëjnë me dije, her e bëjnë padije, her e bëjnë prej qefit, her e bëjnë prej zorit, por asgjo nuk i arsjetan. Asgjo nuk i shpëton nga kjo dënim që e përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që i pret atë njerës që marin kamat. Kamata pak apo shumë është e njëjtë Allahu Azza wa Jall. Me pak kamat apo me shumë kamat i ke shpall luftë Allahu Azza wa Jall. Kështu premton pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë ai i cili ka marr kamat i ka shpall luftë Allahu Azza wa Jall. Ana e din fort mirë se s'ka askush mbi tokë që mundet me fitu luftën me Allahun Subhanahu wa Taala. Ai i cili ka marr kamat e ka djeg pasurinë e vet, e ka djeg rahatinë e vet, e ka djekë qëtësinë e vetë, harmoninë e vetë, i ka bëzë dhullumë së parjerë më shumë të vetë vetës. Sepse kamata në edhim se është dhullumë, është padrejtësi, është humnerë, është tërë, është humbje. Për që thotë Allahu Azza wa Jall, jem hakullahu rriba wa jurbi sadakat. Thotë Allahu i mposhtë, nuk valejon shilblerjeve me kamatë me pas bereqet, me pas fitim. Nuk ka njëri që ka fitu, që ka punu me kamatë e ka fitu. Këtu a thamë me plot përgjithësi, nuk ka njëri që ka punu me kamat e ka fitu, nuk ka. Ndo shta ka fitu parën, a me e ka humbë lumëtorin, e ka humbë familjen, e ka humbë rahatin, e ka humbë zemrën e vetë, shpirtin e vetë, nuk ka mundësi me fitu. Dhe ajo para petës nuk vlenë asë gjënë taj. E mos flasme se shumica edhe parës kam fitu. Por nëse e zojmë dikanë, si rast dhe thot unë e kam fitu pare, themi ke humb zemrën, ke humb shpirtin, ke humb familjen, ke humb rahatin, ke humb shëndetin. Nuk ka mundësi njeriu të punon me kamat e të jetë fitimtar. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot i pash njerëzit që han kamat kishin bark të madh. Ishin me bark të madh të njerëzit të cilët hajshin kamatën. Pse? Dhe shkaku i këti barket të mazë, nuk ishin mundësi me ndru krahin. Aq nga barke i mazë që e kishin, kishin bet të shtangu me një vend, nuk ishin mundësi me lëvis. Kidosh me hon kamat, ha mledh mledh, qëtë gjenem. Rëq atë i me një vend. Thot për nga mejnë sëllem, dhe e shifsha ushtrinë e Firaunit, duke kalun mbi ata me kuajt e tyre dhe duke i shkel ata duke i në përkamp. Pse, sepse këta edhe pse e kam barkin e madhë, nuk kanë mundësi me lëviz, me hik.
azab e para se Allahu i ka dënu. Se kamatën e kanë marë për ma shumë, për dashurit të madhën dhe i dunjohës, për merit ma shumë barkin. Tu mendu se kam unë ngopë ma tepër me kamatë, që ngopu. Dhe banu azab ma atë ngopje. Për çka ndodhë, Allahu urzëran me urcine vetë si din a i më së mire, që ushtri e Firaunit, ushtria më i poshtër dhe më i keqe, dhe më i degenerume me kalun bi ata me kuaj. Edhe nëse këta kanë qenë musliman. Edhe nëse këta kanë qenë musliman, Allahu i poshtron dhe i nëmçmon, duke i nëpërkomb ata ushtria e Firaunit. Dhe dini fort mirë se kamata është vetëm një. Kamata është vetëm një. Edhe që e kamata është haram. Edhe që e kamata është haram, Rabbul Alemini, Allahu Azze ve Gjell, mbi 7 katë qej ka thonë që kjo kamata është haram. Dhe sot fatkeqësisht kemi edhe njerës për lloj-lloj arsyesh dhe interesash që arsyetojnë kamatën. Ndoshta edhe na duken pak se janë dishëm. Por dini fort mirë se nuk kanë asni ajet apo asni hadith që u alejon kamatën dhe u ban halal. Kret ulemat e dunjos mu qunë kam të mdheje të vegjel. Një argument nga Korani dhe Suneti nuk kanë mundësi me në gjithë se kamata është halal. Kret ulemat e umetit mu qunë kam të mdheje të vegjel. Një argument nga Korani dhe Suneti nuk kanë mundësi me në gjithë se kamata është halal. Kamata fund dhe krye me gjitha llojet e saj është haram vllazni. Me qëllim u tham ajet apo hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sepse filozofi ka plot, por ajet edhe hadith nuk ka dhe na nuk ka mundësi me filozofitë e filozofëve me mposht fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Fund dhe krye lexoni Kur'anin, çdo kund ku përmendet kamata, përmendet me dispozitën haram. Lexojni gjitha hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çdo kund ku përmendet kamata, përmendet me dispozitën haram. Askund nuk lihet hapësirë për mendim ndryshe. Çdo hadith, çdo ajet është decid dhe i prem për ndalimin e kamatës. Qoftë ajo për kerr, qoftë ajo për shtëpi, qoftë ajo për nevojë tjetër. E të mos flasim për satanat. Vallahi, thumë me vallahi, këtë që po e thamë, e themi që më arrujt musliman dhe pasurin, më arrujt musliman dhe harmonin qëtësin. Asë gjësë kemi kundra, dhe asë nuk në hinë në gjep, e asë nuk në delë prej gjepit, kur dikush merë kamat apo jep kamat. Por aji që dhe më shumë të i humbë, është aji vetë personi. Edhe ne nga dhimbja, e qëmë këtë mesaj të gjdo vloj i oni, i cili është në dyshim me marë kamat, i themi mos e merë se vallahi ki me humë këtë pasurin që i ki, edhe që ajo pak që të kanë betë, ka me të hupë. Dhe i cili nëse është mashtru dhe kamar, themi sa ma shpejt bëhe qarën, largohë jo kësaj kamate, dhe pendohu të Allahu Azzogjeli dhe sa ma shpejt pastrohu me këtë mesele, sa ma shpejt. Dhe i themi muslimanve mesajin tjetër se gjdojrë kur humbë një sunnet, në gjallët një bidat apo një haram. Pse të ne ka humbë sunneti i borgjit. Ka humbë sunneti i borgjit dhe nga anë tjetër ka humbë sunneti i modestis. Po i përmendje me qëllim këto dy elemente. Ka humbë sunneti i borgjit se njerëzit pak janë të dhonë më borgjë. Ndoshta edhe her pasere arsyeton, por përsëri themi me një apo dy raste nësë kina me humbë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur vend dikush të roket të dera, ta lip një borç me afat dhe vade, zgjat dorën dhe jepja, sepse në momentin që kemi dhënë borç, gjysma e borxhit shkruhet sadaka, sikur me afat. Edhe pse komi ti kthi gjysma shkruhet sikur me dhënë sadaka. Dhe e dyta, mos u bëni mendim dhëj. Mos u bëni azgona në hesab të dinit e të fes. Kur të kesh zorë, mos u ban kibelit, thesh, unë e shkaj marë në bank, kur kujt, si as ga zdorën. Kur hije halle, shko zgatja dorën njerëzve. E të mos flasim se një pjesë e madhe
e kamatave dhe borgjeve që miren prej bankës janë për satanat. Këtë e tham në konsultim me njerëzit që punojnë në bankë, shumë mirë e di çka folin. Një pjesë e kredive miren për kere të reja, për me shku në pushim, për me bo darsma, që në kanor për mi krye me këto masrafe të mdhaja, që thënë të na dhije zgjept e bishtin dhe të rma me peqalumit. A e zgjept është sinonim se fukara sa zban kur ta ban darsmën e dritë shkupin. Pse zotnije ka shu kamar kamat edhe në ditë që unë jam të bo darsmë. Miren për zakonisht gati se 80% e kredive dhe borgjeve me kamat që miren për saltanat, që bje pashtë arsjetimi se vallaj kur kemi pas zarë dhe nevoj kemi marë. Ama i cili do në mishpal luft Allahot Azzogel, themi vallahi mos e gabi mije. Pre fillimi të adi se kime hup, e ti ma shumë ti kime hup. Njerëzit, her paseri këshilat të gjallarve, kur janë në pyte kamata, i kuptojnë edhe si nënçmim, vallahi se kam njetë me nënçmu askant. Sepse une si hoq, as nuk hupi, as nuk fitoj nga gabimi ati. Ajo është i cili më shumë ti humbë nga kjo. Këshirë një qëfar dënimi o vlazni. E të mos flasim se ajo bong pa të shtry 10 herë më tepër, më shumë se ajo që të ka dhonë nuk të hebë borgjin. E mos flasim se na nuk dim me ledzu me streshtave, se dhe kjo një gabim shumë i madhë, nuk dim me ledzu me streshtave se çka na kanë shkryt ati mrejna. E habitmi kur vjen bonka na e merë shpijen, apo kamatagjia na e merë shpijen, na nëzirë në rrugë, na e merë kerin, na e blokon në logarin, na e merë firmën, i nëzirë familjet dhe punëtort në rrugë, ta mshelë zosën qeki. Lusë Allah unë azvëgjel që të na përmison, të na drejton, të na ozon rrugën e vërtet, dhe të na mundëson që të pendohemi nga këto gadojnë.